Shumë të dashur miq, mirë se keni ardhur sonte në ditën e bibliotekës sonë, që përkon me ditëlindjen e shkrimtarit të madh Ernest Kuliçi, personalitetit të cilit i kemi kushtuar këtë bibliotekë, që nga viti 2022 në ditëlindjen e shkrimtarit e kemi shënjuar me shumë pietet këtë ditë, duke e përkujtuar Kuliçin dhe këtë hapësirë kulturore që ja kemi kushtuar atij. Me 20 maj 1903 në Shkodër lindi Ernest Kuliçi, shkrimtar, studiues, përkthyes dhe pedagog, i cili pati një ndikim të thellë në mendimin dhe kulturën shqiptare të shekullit 20. I edukuar në mjedisin intelektual të Kolegjit Severian dhe i diplomuar për letërsi në Universitetin e Padovës, ai arriti të ndërthur traditën shqiptare me frymën moderne evropiane, duke sjell një qasje të re në letërsinë dhe kritikën letrare. Vlerësohet si themelues i noveles apo i tregimit modern shqiptar, pasi përmes veprave të tija si Hija e maleve dhe Tregtar flamujsh, ai solli një stil të ri narrativ dhe psikologjik në prozën shqiptare. Përtej krijimtarisë letrare, Ernest Kuliçi dhe një kontribut të rëndësishëm në arsim dhe kulturë si ministër i arsimit, duke ndikuar në hapjen e shkollave shqipe në Kosovë dhe në Maqedoni, si dhe në promovimin e gjuhës dhe kulturës shqiptare përmes botimeve dhe revistës letraro-kulturore Shkëndia. Përmes botimit të serisë folklorike Visare dhe Kombe dhe drejtimit të katedrës së gjuhës shqipe në Universitetin La Sapienza në Rom, ai kontriboi në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore shqiptare edhe në diasporë dhe në arenën ndërkombëtare. Të dashur miq, kam kënaqësinë që sot të kemi miq tan nga Tirana, së pari shkëlqësinë e tij i Zot Arjan Dodaj, arqipeshvin metropolit të arqipeshvisë Tiranë-Durrës dhe zonjën Ilda Mara, drejtoreshen e revistës Art dhe Trashëgimi. Sot jam shumë të nderuar me praninë e dy personaliteteve që i kemi këtu përpara, duke mos janë shkaluar gjithë juve miqve. Profesoreshën Justina Shiroka Pula, kryetaren e akademisë tonë, që në nderon në këto takime, faleminderit për praninë juaj, dhe zotrin Gens Polo, historian dhe politikan. Kënaqësi t'ju kemi. Ashtu si Kuliçi, dikur me hapjen e shkollave dhe botimin e librave të përbashkëta për gjitha trojet tona shqiptare, donte t'i lidhte ata me kulturën e përbashkët, ashtu edhe ky numër i revistës Art dhe Trashëgimi ka bashkue trashëgimin kulturore të kishës katolike ndër shqiptar, si një korpus i përbashkët dhe një pasuri kulturore kombëtare në popullin tonë. Për këtë punë të madhe që përmban kjo revistë, duam të shprehim një mirënjohje të thellë për ju i Zot Arjan Dodaj dhe zonjën Mara, që me përkushtimin e tyre të pakursyer kanë bashkuar njerëz dhe na kanë dhuruar këtë dhuratë për të gjithë ne. Pyetja që shpesh ngrihet në takimet tona gjithandej kulturore e miqësore është: a mund të përditësojmë dëshirën dhe veprën e Kuliçit sot për të vepruar bashkë prej të gjitha trojave e hapësirave ku jetojmë sot si shqiptar, e për të krijuar bashkë mbi trashëgimin e paqmueshëm që na kanë lënë të parët tanë. Ky numër i kësaj reviste e tregon se është e mundur dhe ja vlen ta ushqejmë idenë kuliçiane për të vepruar si një rrjet i natyrshëm bashkërisht. Faleminderit shumë për këtë dhuratë që na keni bërë dhe për këtë dëshmi tuajën se mund të vazhdojmë si Kuliçi atëherë edhe ne sot të bashkohemi. Para se të fillojmë me folësit që i kemi këto përpara të nderuar, ftoj që dy artistët tanë, Dorontina Gjini në soprano dhe Shpëtim Mehmeti në piano, ta interpretojnë këngën Zoja e Shkodrës.
me qenë se kemi Zojën e Shkodrës, edhe në ballinën e kësaj reviste Art dhe Trashëgimi. Faleminderit shumë për këtë interpretim që në një farë mënyre jemi fut në kulturën tonë katolike me Shkodrën e Madhe dhe Zojën e Këshillit të Mirë, Zojën e Shkodrës, që si vjet është 130 vjetori jubileu, kur etrit barind e kishës tonë e vendosin si barit e urdh, si pajtore e popullit tonë shqiptar. Kur përpiqemi të kuptojmë historinë e kulturës shqiptare, rrallëherë gjejmë një dukuri kaq të qëndrueshme dhe njëkohësisht kaq komplekse sa ajo pjesë e kulturës shqiptare që lidhet me katolicizmin shqiptar. Ai nuk mund të reduktohet vetëm në një fe apo në një ritual besimi, sepse është shumë më tepër një univers kulturor që për shekuj ka mbajtur gjallë gjuhën, kujtesën dhe identitetin e shqiptarëve, duke u shndruar në një sistem të plot ku përzihen dimensioni shpirtëror, ajërsimor, letrar dhe politik. Në një kohë kur shqiptarët rrezikonin të shuheshin nga dhuna e pushtimeve dhe shkatërimi i strukturave shoqërore, kleri katolik krijoi atë që mund të quhet Republika Kulturore Shqiptare, një hapësirë ku kombi jetonte edhe kur nuk ishte shtet, ku fjala shqipe gëzonte të drejtën e saj për të ekzistuar, ku kujtesa historike nuk humbiste dhe ku identiteti shqiptar mbrohej si një vlerë themelore. Shumë studiues që janë marrë në historinë e katolicizmit shqiptar e kanë përkufizuar këtë dukuri si një katolicizmi atipik shqiptar. Dhe në të drejtë, sepse ai nuk ishte një strukturë e mbyllur, dogmatike vetëm, e imponuar nga lart, por një mënyrë e hapur shpirtërore dhe kulturore për të mbijetuar. Ky katolicizëm nuk i shërbeu vetëm kultit, por e pa veten si mbrojtës të kombit.
ky atipizëm e bën atë një fenomen unik në historinë e Evropës juglindore, ku shpesh fejtë e tjera u shfaqen si mekanizma pushteti. Me këtë pjesë nga një ato kontributet e mëdha që i gjeni në këtë revist, po e nisi edhe po e thras arqipeshvin ta marrë fjallën për ta paraqitur këtë revist kaq të pasur dhe të bukur që sot po e paraqisim në bibliotekën e Ernest Kuliçi. Faleminderit, Don Fatmir, mirëmbrëma të gjithëve. Sigurisht jemi të bekuar që revistën do e prezantoj më mirë Ilda, dhe jam shumë i lumtur që Genci dhe Ilda ndodhen këtë mbrëmje këtu, një mbrëmje sigurisht e përgatitur ka shumë kohë që kur është prezantuar ky vëllim në Tiranë, por në tjetër kohë është shoqëruar edhe me shumë pasion, sepse ne nuk jemi libra, por ne jemi patos. Dhe ndërsa po përkujtonte Don Fatmiri figurën e Koliçit, gjithmonë më shumë kuptojmë sa të vegjël jemi, e se si hecim në gjurmë të atyre që nuk kemi njohur, por që i njohim nëse hecim. E në fakt, rritemi me të rriturit, e sa të rritur e gjigant pikrisht i përkasin realitetit ton, kombëtar, pavarësisht përkatësisë fetare apo bindjeve të tjera, nëse shohim me një sy objektiv, si në fakt dëshiron gjithmonë të jetë fryma e vështrimit të ungjillit, të kishës. E kështu që jam shumë mirënjohës për këtë mbrëmje së bashku, kthehem gjithmonë kështu me shumë gëzim, ndihem gjithmonë më shumë rehat kur kthehem. Herën e fundit jemi mbledhur për një gjigant tjetër të madh që vjetorin e tij, këtu është nipi të Don Simon Filipajt. E kështu që ndoshta dal nga dal edhe neve mund të marrim një frymë pak më të thellë, shpirtërore, akademike, por në të njëjtën kohë dhe kombëtare. E kur flasim për kombë, nuk flasim për krahina. Kur flasim për kombë, flasim për diçka më të madhe. Sidoqoftë, duke u kthyer ke arsye pse jemi mbledhur këtu, është vetë Jezusi që na fton. E na thot në Ungjillin Mateut, ejani tek unë ju të gjithë që jeni të lodhur, të mbingarkuar dhe unë do t'ju çlodh. E kështu që kur mblidhemi së bashku rreth këtyre veprave, ndjejmë një formë lehtësie, paqe, çlodhje. Në fakt, botimi i vëllimit Arti Trashëgimi, që është një frymëzim i Ildës dhe disa miqve të përbashkët, më ka përfshirë dhe mu, edhe jam mirënjohës Zotit për këtë, sepse kam vënë re dhe gjithmonë më shumë tashmë pas votimit dhe sa herë përcjellim këtë botim në duar të vyera, duke filluar nga ato të Atit të Shenjtë, shohim se sa është i rëndësishëm në kontributin që jep për realitetin ton kulturor, akademik e në kontekstin konkret katolik, pasi Ilda e ka bërë dhe për realitetin ortodoks, veçanërisht në kontributin që identiteti ynë ka dhënë në trojet tona shqiptare, sikur se e tha dhe shumë mirë Don Fatmiri, pasi duhet dalim nga çdo formë kampanilizmi apo provincializmi, sepse duhet shohim realitetin në të qenit së bashku. E i konceptuar para se të fillonte viti jubilar i 2025-s, ky vëllim pastaj u prezantu për herë të parë pikërisht 6 muaj më parë në Katedralën e Tiranës dhe sot ndodhet tashmë në duart e disa të lexuesve, shqiptar apo të huaj. Vetëm Ilda, unë, të tjerë sa personave të një farë nivelit lartë ja u kemi dhuruar dhe kemi marrë vlerësime prej tyre. Dhe ky fakt nuk është pikërisht rastësor, pasi duke u shkruar dhe në 2 gjuhët, shqip dhe anglisht, e duke projektuar mesazhin e tij në një hapësirë pra ndërkombëtare, arrin
më shumë persona dhe i arrin në mënyrë më objektive, pasi mbledh forma të ndryshme, siç do shohim pak më pas, disiplinore, ndër personalitetet pikërisht më të shquara, siç e keni vënë re, keni dëgjuar, ka qenë pikërisht Ati i Shenjtë, gjë që jep një vlerë të paimagjinueshme këtij botimi dhe peshës së tij si një dokument kulturor, shpirtëror, akademik me një vlerë universale. Dhe kjo na vën edhe një pozitë që edhe gjërat që neve përjetojmë dhe vështrimin që i hedhim, ta kemi një vështrim sa më të kujdesshëm, sa më të vëmendshëm që mund të depërtoj brenda. Ndonse sodit me shumë mahnitje figurën e bukur të nënës Këshillit Mirë. Pasi ky vëllim nuk dëshiron thjesht të jetë një vëllim informativ apo thjesht prezantues. Është në thelbin e vet një vepër multidisiplinore. Sa persona kemi kontaktu me Ildën, ja vlen përmendet Thomas Frashëri, me të vërtet, që janë ndjerë të provokuar dhe krenar të merrshin pjesë në këtë angazhim. E kështu bashkon metodologjinë historike, analizën ikonografike, teologjinë e kulturës, studimet e trashëgimisë materiale, shpirtërore, artikujt, kështu që studimor të përfshirë janë të hartuar nga figura me të vërtet me emër. Tu kemi një figurë të shquar, ja ku e kemi ndu Uken, dhe të njohura, e secili prej tyre ka sjellë një kontribut të veçantë dhe të pambarur, të argumentuar me aparatin kritik të disiplinës që i përkiste. Vini re, Ilda ka bërë një punë kolosale, po ke të heq pak dhe antipatit e autorëve, sepse gjithë ishin kaq të nxitur, sa që pothuajse secili publikonte, nuk them një libër, por një dokument shkencor, e duke qenë që libri atëherë shpeshherë thoshim këtu duhet me bodhe ndonjë vëllim tjetër, sepse efektivisht neve nuk mund të reduktojmë 2000 vjet histori. Po në të njëjtën kohë ka munguar dhe kjo nxitje që të nxirrte pa këtë histori. Për këtë që veçanërisht sot dëshiroj të shpreh një përshëndetje falënderuese Ildës, e cila është drejtuesja dhe publikuesja e gjitha vellimeve arte trashëgimi, për punën shkëlqyer që i ka dedikuar publikimit mbi trashëgiminë katolike. Dhe një përshëndetje të ngrohtë edhe shkrimtarit të njohur Ndue Ukaj, dhe mendoni i taku dhe në Tiranë, disa herë kemi bisedu, jemi ballafaqu, po dhe me shumë autorë të tjerë që janë përmbajtur aty. E nga perspektiva historiografike, vëllimi plotëson një boshllëk edhe të ndjeshëm për sa i përket trashëgimisë katolike shqiptare. Sepse realisht, siç po e thoja, kemi zbuluar që janë shumë realitetet pa studiuara, pa zbuluara. E sa bukur me të vërtet të kemi këtë nxitje, unë falenderoj dhe Fatmirin që edhe fal kësaj qendre, por edhe fal takimeve që bëjnë zakonisht të njëjtën në këtë qendër, me të vërtet nxjesin edhe të reja që të përqafojnë këtë frymë sot në një botë kur jemi të mbushur me nocione, jo me kontribute. Pra ndalemi ke titulli, po jo ke përmbajtja. Dhe sa themelore është me të vërtet që të ndihmojmë njëri tjetrin me kapërcykët të ndim të kënaqësisë momentale, si me qenë në një surf, po pa depërtu në thellësitë e pasurisë që përmban me të vërtet thesari i pasurisë sonë në këtë kontekst, për këtë mbrëmje, përsa i përket realitetit fetar katolik. Në fakt, autorët e ndryshëm që janë aty të përmbajtur ndjekin një qasje metodologjike shumë rigoroze. Dhe burimet e tyre janë të gjitha të bazuara në arkiva, në analiza, ose në veprat artistike, në krahasimet e ndryshme ndërkulturore, në sintezat teologjike. Pra nuk është vetëm thjesht një libër që flet për fen, por flet për formën e diamantit që mban feja në faqet e ndryshme që shpreh ajo. E kështu, për të arritur këtë thesari i traditës së jetrave të kishës, që na dëfton bukurinë e asaj që mund soditet.
është pra një mozaik shkencor i rrallë që shoh gjithmonë më shumë një bekim për kohën në të cilën jetojmë. Nëse me të vërtet në një kohë ishte e vështirë për me njohur realitetin dhe rrënjët tona, sot, falë këtij libri, mund të kemi një hyrje. Benedikti XVI ka shkruar 2 libra. Një është Hyrje në Krishtërim, ka shkruar shumë libra, janë bestseller. Dhe tjetri është Hyrje në liturgji, introduzione al cristianesimo, introduzione alla liturgia. Këto janë librat bestseller të parë. Pastaj kemi Jezusin Nazaretit. Por këto na japin zemrën. Nuk mund ta njohim Jezusin Nazaretit pa pas zemrën, qelsin, me cilën njohim Krishtërimin dhe me të cilin takojmë Zotin. Liturgjia, thotë Benedikti, është forma më e bukur për të takuar Zotin. Në fakt, efekti është pikërisht libri i tij i fundit, që do të thosh është testamenti i tij, Jezusi Nazaretit. E kështu do të thoja në një farë mënyrë ky do të ishte një formë e bukur hyrje për ne, jo vetëm në Krishtërim, por në kulturën tonë, në identitetin tonë, në rrënjët tona, në pasurinë e bukur e të rrallë që për shekuj na ka shoqëruar. Është po ashtu e rëndësishme dhe theksohet se vëllimi nuk kapet tek anakronizmat apologjetik, siç po e thoj edhe tani. Nuk po bëjmë mbrojtjen e diçkaje kundër dikujt tjetër, po thjesht po nxjerrim pa atë që është e vërteta për përvojën e përjetuar në 2000 vjet histori. Në fakt, autorët janë shumë të ndershëm në angazhimet e tyre shkencore, edhe në momentet e vështira historike që ka përjetuar kombë ynë, apo në tensionet e brendshme, duke më dëshmuar kështu edhe pjekurinë e tyre metodologjike dhe nuk kanë frikë nga komplekset se mund të gjykohen. E kjo është një shenjë e jashtëzakonshme e shkencës së mirëfillt që kërkon të kuptojë dhe jo vetëm të lavdërojë. Viti Marian, që po përjetojmë, që është përmendur ka bukur nga Don Fatmiri, e bën akoma më të vlefshme këtë edicion, këtë publikim, sepse në provaninë hyjnore të këtij publikimi ekziston një shenjë veçantë shpirtërore dhe simbolike që nuk është rastësore logjikisht, që vendos këtë botim në kontekstin e hirit të sotëm. Si komb, po jetojmë vitin e kushtuar nënës Këshillit të Mirë, pajtores son. E kështu ndjehemi me një lidhje akoma më të thellë shpirtërore me Papën, që është ai i devotshëm dhe i lidhur me Virgjën që nga adoleshenca e tij, me këtë Virgjë, me nënën e Këshillit të Mirë, sepse provinca agostiniane e Chicagos, nga ku vjen ai, është pikërisht e dedikuar dhe ka emrin e Zojës së Këshillit të Mirë. E po ashtu, atëherë me një realitet më identitar dhe me kombin ton, që Zoja na ndihmon me nxjerr mpa, jo thjesht me u menjanu apo me u dallu nga të tjerët. E atëherë në këtë kuadër merr kuptim më të plot një zgjidhje e menduar e thellë dhe jo rastësore e vëllimit. Kopertina e tij që mban imazhin e bukur dhe ftues të nënës Këshillit të Mirë, ikonë e ruajtur dhe e lutur me shumë devocion, veçanërisht tashmë në bazilikën e dedikuar saj të Gjenacanos, në bazilikën e dedikuar saj në Shkodër. Ky portret marian i njohur për ëmbëlsinë dhe thellësinë shpirtërore të shprehjes nuk është thjesht një aspekt estetik që kemi dashur mi dhënë. Jemi ballafaquar, jemi menduar sa foto, sa imazhe, edhe ato të Shkodrës, pastaj ka fituar imazhi autentik i vërtet, që është ai i Shkodrës, po në Gjenacano. Mater boni concili, pra, është ajo që na drejton drejt zgjedhjes së drejtë, që ndriçon rrugën e mençurisë dhe përmbajt edhe aty historia e nënës Këshillit të Mirë, që frymëzon si individin, si komunitetin. E kështu dhe neve kemi ndjerë punën e gjatë të kërkuar së bashku, si individ, por dhe si komunitet. Dhe gjëja e bukur e këtij vëllimi për mua ka qenë pasurimi i një lidhje me figura të reja të shquara. Nëna e Këshillit të Mirë. Jemi ndjerë me të vërtet në ndërshtrimin e një nëne të mirë. Dhe ka qenë e bukur sepse ky vëllim është si një unaz lidhëse nga viti jubilar i shpresës
tek viti jubilar i Nanës Shirit Mirë. Në përvaninë e tij Zoti kishte menduar mirë gjitha këto gjëra që neve thjesht po i sodisim e po i shijojmë dhe po i bashkëndajmë tani së bashku. Nga temat transversale që përshkon vëllimi është rrallitja e krishtërimit si burim dhe formues i kulturës. E kjo qasje nuk është e re, atë e gjejmë të artikuluar me forcën dhe veprën e magjisterit të kishës. Po mendoja për shembull 2 dokumente të kishës që si kam shënuar këtu. Para gjithash Fides et Ratio, i John Paul II, që dëshiron me të vërtet na dëftoje që feja ka themelin e vet tek arsyeja, dhe arsyeja e gjen dritën e vet tek feja. E po ashtu dokumenti tjetër i Papës Shën Pali VI, Papa Pali VI, tek Evangeli Nunciandi, argumentimi i përcjelljes së lajmit të mirë, gjithmonë të basuar nga arsyeja, sepse ajo e bën më të lehtë edhe fen për tu përthithur, edhe nuk e imponon. Për këtë që kur feja katolike nuk është bazuar, nuk është nxitur nga proselitizmi. E kështu, kjo qasje e bën edhe këtë dokument sot, domethënë nuk jo vetëm një publikim të pasur, por një dokument sot, që me të vërtet, nëse do t'i bëni dikujt, unë s'du me bo një promovim publicitar, por një promovim po, ndërgjegjësor po, nëse do shkruajmë t'i bëjmë diçka të bukur dikujt dhurat, është me të vërtet, sepse është aq bukur i ndërtuar dhe në imazhet e veta, në ikonografinë e vet, mund t'i bëjmë me të vërtet këtë dokument. Edhe neve kemi vënë re që ky dëftim i arsyes dhe i fesë që shkojnë së bashku është manifestuar në historinë tonë që nga prania apostolike e Shëmpalit deri në ndërtimin e katedraleve për marrë të kjo e mrekullueshme këtu, te kuvendet e ndryshme, ku murgjit, motrat, meshtarët, ndërshekuj, kanë ruajtur të gjallë këtë arsye të frymëzuar nga feja, edhe i kanë bërë të prekshme për popullin ton në brezat e shumt. E kështu besimi krishter ka qenë ndërthurur me rrjedhën e kulturës shqiptare. Atëherë ky vëllim dëshmon këtë jo pra me një retorik, por me prova të fortë akademike, dhe leximi i tij është në vërtet një nxitje e thellë intelektuale, që na fton të rishqyrtojmë historinë e kombit ton, duke integruar e duke mos të qenë e mos u ndjerë kur më të kompleksuar dimensionin kishtar katolik, narrativen e plotë të identitetit tonë. Për këtë që nuk po zgjas më, falenderoj Zotin për këtë moment, falenderoj me të vërtetë edhe Don Fatmirin që në emër të Im Zot Dodës sot bën një koqiri në shtëpisë dhe na keni ftuar, dhe falenderoj të gjithë dhe për dëgjimin. Faleminderit shkëlqësi për fjalët e juaja, për këtë paraqitje. Unë kam pas një fat të im kënaq në Tiranë në prezantimin e parë të kësaj reviste, kështu që nuk është dashur të mungon që edhe në Prishtinë të vijë dhe të prezantohet. E përmendi një fakt që ata që kanë punuar në përgatitjen e këtij numri nuk është e lehtë. Që drejtoresha ka pas atë rolin e vështirë, ne që mirremi me redaktura e redaktime e botimit të librash, e dim se sa është e lodhshme, por në njëjtin kohë sa është e bukur të nxjerrësh dhe të punosh me një ekip për të nxjerrë një gjë kaq të bukur. Prandaj zonja Ilda Mara, drejtoresha e revistës, për ju fjala. Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit që keni ardhur sot këtu. Falenderoj shumë Don Fatmirin për ftesën atë për organizimin. Është pak e vështirë pas 2 fjalimeve të Don Fatmirit dhe sidomos Monsignor Dodajt të marrin fjalën. Besoj që u ezauruan panorama dhe prezantimi i Monsignorit ishte
Falenderoj shumë, s'pari gjë rastin sa herë flasim për revistën, themi që ai që ka qenë shtylla kryesore e këtij numri ka qenë Monsinjor Dodaj. Pa të, pa ndihmën e tij të pareshtur dhe të gjithë kolegëve të tij, qoftë në Tiranë apo edhe në Prishtinë, edhe fakti që kemi 3 kontribues goxha të rëndësishëm nga Kosova, ka qenë shumë insistimi edhe udhëheqja pak e Monsinjorit. Dhe gjë rastin të falenderoj për këtë. Revista që i kushtohet Trashëgimisë Katolike është numri 9 i kësaj kolane të art dhe trashëgimi që unë dhe një grup kërkuesish historianësh kemi themeluar në vitin 2011 në Tiranë. Në bordin e saj është Aleksandër Meksi, Piero Thomo, Tomas Frashri, Julieta Liçkaj, Nevila Nika, drejtoresha e arkivit, ish drejtoresha e arkivit shtetit, me të cilët një farë mënyre kemi nisur një iniciativë për të promovuar një botim që do të ishte shqip-anglisht, që do të ishte një lloj mini enciklopedie, një lloj platforme për të promovuar trashëgimin kulturore shqiptare, historinë, identitetin shqiptar. Dhe qëllimi kryesor ishte që të krijonim këto urat lidhëse midis Shqipërisë edhe botës. Kryesisht fakti që është shqip-anglisht e tëra është për vetëm për ne që të njohim vlerat, historinë, por edhe për të huajt, për ta kundruar dhe për ta parë, për të kuptuar diçka më shumë nga shpirti shqiptar apo i trashëgimisë shqiptare. Trashëgimia katolike është numri 9 i kësaj kolane. Jemi munduar që, siç e përmendi edhe pak më përpara Monsinjori, fen katolike mos ta shohim si fe, si religjion, por si një dritë identitare. Dhe në fakt, tek disa personalitete apo disa autorë që ne kemi përzgjedhur, apo shkrime që janë kushtuar atyre, janë vëmre sepse rolin e madh ndërshekuj që kanë luajtur frejtrit, që kanë luajtur autorë të ndryshëm në formësimin e identitetit kombëtar shqiptar. Për këtë numër, që është një vëllim goxha voluminoz, gati 222 faqe, kemi pasur 40 bashkëpunëtor shqiptar, vendas nga Kosova, por edhe të huaj. Vlen për të përmendur, kemi Flavio Cavalinin, i cili na ka sjell një shkrim shumë interesant mbi udhën e Ungjillit. Ne gjithmonë e shohim Via Egnatia si një rrugë, domethënë gjurma të antikitetit në Shqipëri, gjurmë romake, por asnjëherë nuk e kisha parë këtë si me dimensionin udha e Ungjillit. Edhe me të vërtet ishte një nga risit e këtij numri, bashkë me Zojën e Këshillit Mirë, e cila na ka ndihmuar që prej nisjes, që prej ngjizjes së kësaj ideje, me një shkrim nga Andrea Di Giuseppe, nis botimi, që i kushtohet pikërisht fluturimit të Zojës edhe gjithë sagës së Zojës Këshillit Mirë nga Shkodra në Gjenazzano. Kemi gjithashtu bashkëpunëtor të tjerë, Pierin Mirdita, i cili pikërisht trajton martirët shqiptar, dhe më pas krahas martirëve shqiptar, martirët e Lumnum të Shkodrës. Krahas tyre kemi një artikull shumë interesant që ta cek dhe pak më vonë nga Ndue Ukaj për martirët e Karadakut. Kemi një seri, kemi profesoreshin Nesa Angjeli Murzakun, e cila pikërisht na ka trajtuar një artikull mbi ekumenizmin, rrënjët e përbashkëta, domethënë midis katolicizmit dhe kishës ortodokse. Më pas kemi munduar të trajtojmë të gjitha rrymat, domethënë duke i trajtuar edhe katolikët, jo vetëm gjitha rrymat brenda saj, jezuitët, franceskanët, dominikanët, çfarë ata, jo vetëm në dogmën e tyre, por edhe çfarë ata i kanë sjell kombit shqiptar dhe rolin e madh që ata kanë luajtur
Kështu për shembull, vetë përfaqësuesit kanë luajtur një rol kyç në lëvizjen e pavarësisë së Shqipërisë, duke ndezur flakën e identitetit kombëtar përmes dijes, besimit edhe kulturës. Ndre Mjeda, që ishte një prifta dhe poet, me vargjet e tij lirike si Andra e jetës, e ngriti lart shpirtin shqiptar. Dom Nikol Kaçori, një nga nënshkruesit e deklaratës së pavarësisë në 2012, bashkoi klerin dhe popullin për lirinë e vendit, duke edhe shërbyer si zëvendës kryeministër. Pra, jemi munduar në një farë mënyrë të mbledhim, kemi Gjergj Fishtën, kemi Pjetër Bogdanin, Ernest Koliqin, domethënë aureolja është shumë e madhe, nuk po i cekim të tërë, por tek autorët që kemi shumë dhe nuk mund t'i përmendim të gjithë, një rol shumë të madh ka luajtur Ardian Dreca, i cili ka qenë një farë mënyre jo vetëm kryeredaktor, por ai kuratori që na ka ndihmuar për gjetjen e autorëve dhe secili të sillte atë pjesën e tij, atë specialitetin e tij në këtë mozaik të madh që neve po trajtonim për trashëgimin. Në këtë numër, një nga arsyet pse jemi dhe këtu sot në Kosovë dhe pse ishte e rëndësishme pjesëmarrja e Kosovës në këtë botim, ishte sepse, siç u përmend edhe më herët, historia e katolicizmit shqiptar nuk mund shkruhet pa Kosovën. Ajo nuk mund kuptohet pa rolin historik, kulturor dhe shpirtëror që kanë luajtur trevat shqiptare, trevat në ruajtjen e lidhjeve të shqiptarëve me qytetërimin perëndimor edhe me kishën e Romës. Që nga antikiteti, me qendrat kishtare të Ulpianës, Prizrenit, Shkupit, Kosova ka qenë një pjesë e një tradite të vazhdueshme të krishtërimit latin në hapësirën shqiptare. Siç e shkrua në këtë vëllim studiuesi nga Prishtina, Gjon Berisha, krishtërimi në Dardani u përhap që në shekujt e parë pas Krishtit, me martirizimi i Florit dhe Laurit në Ulpian, qendrat e hershme krishtare si Shkupi, Ulpiana, lidhjet e forta me Romën dhe më vonë ruajtja e traditës romano-katolike dhe pas ndarjes së kishës në 1054 ndëshmojnë një prani të lashtë dhe të pandërprerë. Gjatë periudhave të vështira osmane, Kisha Katolike në Kosovë ruajti jo vetëm fen, por edhe gjuhën, identitetin dhe dinjitetin shqiptar. Figura të mëdha si Pjetër Bogdani, Andrea Bogdani, Lazar Mjeda, Nik Prela janë pjesë e kësaj historie heroike. Një kapitull veçanërisht i fuqishëm në këtë numër është edhe ai i Ndue Ukajt, që e kemi sot këtu me ne, Martirët e Karadakut, 1826-1848. Ai na sjell një ngjarje tragjike, por shumë domethënëse, rezistencën e shqiptarëve katolik të Stublës, Binçës, kundër presionit osman për islamizim. Dhe kjo e diskutonim dhe pak më parë me Nduan, më solli ndërmend për mua ishte një zbulim. Ky shkrim e njiha si nocion, si term, i kisha dëgjuar, por asnjëherë të shkoja më në thellësi dhe me të vërtetë do mësuar shumë gjëra nga autorët tanë. Por një paralelizëm me kriptokrishtërimin që analizon Ndue këtu, kemi gjithashtu edhe tek Kisha Ortodokse, kemi gjetur të njëjtin fenomen dhe kryepiskopi Joan na ka bërë një shkrim për kriptokrishtërimin në rajonin e Elbasanit. Kështu që është një vazhdimsi e një farë mënyre se si populli shqiptar i ka bërë ballë dhe ka ruajtur rrënjët e tija të krishtera, domethënë qoftë tek katolikët apo edhe tek ortodoksët. Një kontribut të veçantë tjetër ka bërë edhe akademiku Sabri Amiti, i cili shkruan goxha për Fishtën, Fishtës ai ka kushtuar gjithë jetën dhe kemi një shkrim tepër interesant për Fishtën, por gjithashtu edhe për Anton Pashkun, duke e trajtuar si murgu letrar i letërsisë shqipe, me gjuhë të kulluar edhe me një simbolik tepër të veçantë. Pashku, sipas Hamitit, ngriti dhembjen shqiptare në nivel universal, duke bërë letërsinë e tij një testament humanisti për liri, identitet dhe rezistencë shpirtërore.
është një farë mënyrë edhe tek mesazhi që ky botim do të përçojë në një farë mënyrë për edhe karakterin universal që ka feja katolike. Trashëgimia katolike e Kosovës nuk është vetëm fetare, siç e thash, është kulturore, arkitekturore, arsimore. Ndaj ky botim është një mesazh uniteti për Shqipërinë dhe Kosovën që ne kemi një trashëgimi të përbashkët, kemi rrënjë të përbashkëta dhe katolicizmi shqiptar ka qenë dhe mbetet një urlidhse midis Shqipërisë, Europës dhe një dritë rezistence në kohë të errta, siç e përmendëm, me një kontribut të çmuar për identitetin tonë kombëtar. Pra, ky botim nuk i përket vetëm katolikëve, nuk është vetëm për katolikët, po është për krejt shqiptarët dhe krejt ata që duan mësojnë diçka nga origjina e identitetit apo shpirti ynë ndër shekuj. Ju falenderoj të gjithë. Faleminderit shumë, Zyrtaria. Vërtet nga ato që ju i përmendet, mund ta vërejmë sa pasuri të madhe ka ky botim dhe një falenderim edhe nga zemra edhe nga ana jon përsëri. Kjo ishte e bukur që edhe Kosova ka marrë pjesë, sepse siç e thatë jemi një, dhe faleminderit edhe për këtë. Këtu është shkrimtari ynë Ndue Ukaj, i cili ka bë atë shkrimin mbi martirit e Karadakut, që si vjet shënon një jubilej po ashtu, 180 vjetori i nisjes së tyre, i mërgimit të tyre, i persekutimit të tyre, dhe ne do ta shënojmë si vjet, e shpresojmë që do të bëjmë edhe gjëra shumë të mira për ta treguar një rezistencë vërtet shembullore të asaj pjese, që nuk është vetëm e asaj, por edhe pjesëve të tjera, por aty është studiu ndoshta më shumë dhe ka disa specifika të veçanta. Ka qenë edhe një John Berisha, profesor Dr. John Berisha, që është një medievalist edhe studius shumë i thellë dhe por ai ka bë edhe për Malin e Zi, për arkiverzhvinë e Tivarit, sepse ajo është një pasuri jashtëzakonisht e madhe e krejt katolicizmit shqiptar. Siç e tham, edhe kur etrit përpara e kanë shpallë zojën e Shkodrës si pajtore të Shqipërisë, Shqipëria ishte atëherë jo kjo e 1912, por shumë më e madhe, ishim gjithë, prandaj mund të themi se është pajtore e shqiptarëve. Po ashtu edhe Kuliçi, që është një personalitet ende i pastudiuar së duhet, për kontributin e tij të jashtëzakonshëm në arsim. Shpesh herë mendojmë që mos thishte ai, ne nuk e di në Kosovë dhe në Maqedoni se çfarë do të shkruanim dhe çfarë do të ndodhte me neve. Kështu që ajo provania hyjnore sjell personalitete të veçanta në një periudhë të veçantë për të vazhduar atë traditë që aja farë e mbjellur apostolike të mbi në situata dhe në kohë të ndryshme. Edhe këtu në këtë revist, në këtë numër, kemi disa herë, unë s'po flas sepse flasin folësit që janë këtu, por unë për veti kënaqem dhe e shijoj jo vetëm për nga përmbajtja, por edhe nga estetika, ilustrimet e bukura që sjell gjithë kjo. Që kjo është një kontribut dhe pikërisht kemi dashur që ditën e bibliotekës tonë, që Kuliçi e përfaqëson një lloj shqiptari universal, të kemi botime të tilla, të promovojmë botime të tilla dhe të vazhdojmë punën e tij edhe në ditët e sotme. Edhe një gjë tjetër, Anton Pashku është një kosovar, të themi, vërtet një morg i letërsisë dhe po ashtu një modernist, kur në Kosovë nuk guxohej ndoshta të shkruhej
për shumë qka, Anton Pashku e bëri një letërsi moderne të nivelit evropian. Kështu që edhe këto janë probani të cilat ne nuk duhet t'i lëm pa i nxjerrë në pa që gjeneratat e tona të reja ta marrin dhe ta kultivojnë ato. Prandaj sot për shkaqe shumë objektive, profesor Gjoni s'ka mund të jetë i pranishëm, po e kemi ndonë që na paraqet edhe ai vizioni dhe punën e tij për këtë revistë. Faleminderit shumë, shkëlqësi e nderuar, drejtoresh e revistës Hilda, ju miq e dashamir të librit, është vërtet moment shumë i bukur që pikërisht në një ditëlindje shumë të rëndësishme si kjo e Ernest Kuliçit, të hapim, po citoj monsinjorin, portat për të kuptuar një trashëgimi themelore të ekzistencës tonë dhe të fizionomisë identitetit kombëtar. Vet Kuliçi i përket kësaj trashëgimie dhe veç punëve shumë dobishme për cilat foli pak Dor Fatmiri për arsimin. Ai ka shkruar edhe një libër shumë bukur e shumë domethënës për dy shkollat letrare shkodrane, për shkollën franceskane dhe jezuite, që kanë dhënë kryeveprat ose veprat esenciale të kulturës sonë. Kur flitet për trashëgimin e një vendi, nënkuptohet një tërësi vlerash që përbëjnë identitetin, kulturën dhe përkatësinë civilizuese. Në këtë drejtim, historia kulturore shqiptare dhe identiteti i saj me tiparet që e bëjnë të veçantë lidhen me autentike e ka pikërisht me trashëgimin katolike. Dhe ky numër tematik e paraqet këtë dimension për masat e rrugtimit të kishës në për kohë, nga zanafilla apostolike e deri në kohët e vonshme. Analizon sfidat, krizat, ngjarjet dhe njëkohësisht jep një pasqyrë të gjithanshme të kontributit saj madhor në kulturën autentike shqiptare. Si shkrimtar dhe studiues i letërsisë më pëlqen të aktualizoj në një rast si ky një mendim për mua shumë të vlefshëm të shkrimtarit dhe nobelistit letërsisë me ndikim të madh në krejt historinë kulturore të perëndimit, Thomas Eliotin, që thotë se asnjë kulturë nuk është faqur ose zhvilluar përveç se së bashku me një fe. Elioti kulturën e mendonte si produkt i fesë dhe fenë si produkt i kulturës, duke shtuar se kultura nuk është thjesht shumësia e disa aktivitete, por një mënyrë jetese. Një mënyrë jetese kur format janë po aq të rëndësishme sa përmbajtja. Këtë përmas kulturore ndriçon ky numër tematik, përmes shumë teksteve, analizave, nga autor, fushash të ndryshme që u përmendën, nga hapësirat shqiptare dhe nga qendrat të rëndësishme të kulturës evropiane. Tekstet e paraqitura në këtë revistë argumentojnë ndër tjera atë që thotë Elioti, sepse zinxhiri i ngjarjeve, personazhet dhe kthesat më madhore në historinë tonë kulturore më së shumti janë zhvilluar përbrenda kësaj trashëgimie. Po, përbrenda kësaj trashëgimie u shkruan librat e parë në Shqip dhe disa prej kryeveprave të kulturës shqiptare. U zhvillua arsimi, u rujt lidhja me të kaluarën dhe identiteti europian i shqiptarëve në kuptimin që këtij përkufizimi jep shkrimtari Ismail Kadare. Prandaj, secili lexues e studiues që çakon të vërteta përmes teksteve të shumta të kësaj reviste mund të thellohet në historinë kulturore të kombit shqiptar, të njohë të kaluarën, vetvete, të rrëzoj gjysmë të vërtetat e gënjeshtrat dhe t'i ngres skelet e dijes sa më lart për t'i parë kuptuar rrethanat në të cilat u formua identiteti e kultura shqiptare me tiparet që e karakterizojnë dhe pse jo të kuptoj përmasën e fesë në jetën e kombit, siç e thot Elioti, për shkak kemi folur dhe shkruar pak. E për ta kuptuar të, me siguri, duhet të çlirohemi nga disa mendësi të skematizimeve dhe paragjykimeve që i kemi trashëguar për shkak të trashëgimive në përsa të kemi kaluar. Sepse trashëgimia katolike nuk është vetëm një e kaluar që ka ekzistuar dikur, nuk janë vetëm reliktet e kohëve, por është një burim i pashtershëm kulturor,
ku pasqyrohet ekzistenca jonë e ku piqet e ardhmja jonë, një mësim jete në përkim me maksimën e njohur, historia si mësues e jetës. Në kohën kur kombë shqiptar ra në sundimin otoman dhe për shekujt të tërë tokat tona mbetën në errësirë, dritën e shpresës mbajti gjallë Kisha Katolike Shqiptare. Sakrifica e së përbën një kapitull shembullor në historinë tonë. Këtë përmas e dimensione paraqet mjaft mirë në këtë revistë shkrimi i Mark Markut dhe tekstet që flasin për martirëzimin e kishës, kontributet madhore të franceskanëve, dominikanëve, jezuitëve në historinë jo vetëm të kulturës, por dhe të arsimit. Në të vërtetë, në kohët më të errta kur mbi shqiptarët ranë dy palë mjekulla, siç thoshte Bogdani, pa dia në kati, vepra e të cilit për Rugovën ishte një universitet i kulturës shqiptare, ishte pikërisht katolicizmi dhe një qetë profetësh që mbajti gjallë këtë dritë. Letërsia shqipe përmes ndikimit biblik e ka mbajtur gjallë gjuhën, por edhe idenë europiane të shqiptarët, duke lidhë po përmes sa ideje letrare komin e shqiptarëve me Europën. Revista ka dalë në vitin e shpresës dhe flet për një kishë dhe një popull të ripërtrirë, teksti i Monsinjor Arianit, dhe vazhdon me rubrikën Albania Sakra, trajtesat për nënën e Këshillit të Mirë ose Zojën Shkodrës, një histori nga Shkodra në Gjenacanë, trajton temën e martirizimit të klerit katolik shqiptar, mrekullinë e katolicizmit në Shqipëri, pastaj paraqet një udhëtim në kishën ilire, udhët e ungjillit, franceskanët e dominikanët në Shqipëri, për të vazhduar me analiza e studime për kontributin e klerit katolik për kanunin, për dëshmit e fesë katolike, bizantine të Shqipërisë, kontributin e jezuitëve në kulturën dhe arsimin shqip, për dëshmitarët e fesë dhe të adhejut, për martirët e Karadakut, teksti që ne kam shkruar unë, shpresoj që si vjetë do të punoj më shumë për të ndryshuar këtë histori. Për kishën katolike në Kosovë, arqipjeshkvinë e Tivarit një qendër ku vepronte Bogdani, për klerin katolik në Dalmaci, për Dominik Topian, biri Arbit, princi kishës, edhe njësër tekstësh të bukura që flasin për kishën katolike në jetën e kombit, arkeologjinë e shejt, dritën e besimin, kishën me letërsinë, artët pamore, me losin dhe përfundon me një editorial të drejtoreshës zonës Ildamare. Pra, brenda këtyre kopertinave, në ballinën e sillës është figura Zojës Shkodrës, kemi një pasunit madhe që përfaq pamjet të shumanshme dhe analiza dobipruese për të kuptuar peshën e kësaj trashëgimie jo vetëm në botën shpirtërore, por në krejt ekzistencën tonë kulturore. Në këtë mënyrë, ky numër tematik ja mundson secilit studiues dhe lexues të bëjë një udhtim të bukur e intelektual në përkohë, të takohet me pjesën e identitetit shqiptar dhe përmes këtij udhtimi të njohë kontributin që ka dhënë katolicizmi në historinë tonë. Për të kuptuar po ashtu një të vërtet se kjo trashëgimi nuk është vetëm një kujtesë specifike, por shtylla mbi cilën rap barra kryesore për t'i plotësuar boshllëqet që la historia dhe fati i keq i kombit tonë në përrjedhat e kohëve. Duhet të përmendis, revista është botuar në vitin jubilar të kishës 2025 dhe në përkujtim të 1700 vjetorit të Koncilit të Nikesë. Është një botim dyqësor, shumë i bukur, me një estetik manice dhe në fund unë shpreh falënderimin nga zemra monsinjorit Ildës, mikut tim Ardian Drejtës, që më kanë bërë pjesë të kësaj punit bukur dhe këtij udhtimi fantastik në një trashëgimi që, siç do të thoshte Rugova, e provon ekzistencën tonë kulturore dhe e shpjegon udhtimin tonë deri në ditët tona. Faleminderit dhe shpresoj të shihni në këto gjëra të bukura. Faleminderit ndu edhe për bashkëpunimin që e ke treguar në këtë revistë, por edhe në rastet tjera. Po një gjë që se kena përmendur asnjëri prej nesh, është një personalitet që e ka shkruar parathënien e kësaj reviste dhe që mu më ka bërë shumë përshtypje dhe më ka emocionu me një farë mënyre, për shkak se edhe unë vi për një realiteti ku Austro-Ugaria e ka dhënë një
kontribut të jashtëzakonshëm që të mbesim gjallë. Në fakt edhe martirët tanë, pastaj, kur Austro-Hungarezët marrin protektoratin e kultit të katolikëve në Perandorinë Otomane, ne jemi edhe një kontribut i tyre që kemi mbetur gjallë. Ai kriptokatolicizmi, apo ne që i quajmë laramanët në gjuhën tonë, është edhe një kontribut i madh i tyre. Kështu që këtu e kemi një parathënie të Karl von Habsburg, pasardhësi i dinastisë së madhe të Habsburgëve, që e tregon se çfarë kontributi edhe ta dhe e përkrahin këtë revistë me shumë dashuri. Pra, ato që e tha Monsignori, jo që po e bajnë një publicitet, por unë mendoj se bibliotekat tona duhet ta kenë këtë revistë si kontribut dhe si pasuri, jo vetëm për tash, por edhe për brezat e ardhshëm. Pas gjithë kësaj paraqitje, atëherë përsëri artistët tonë, Dorontina dhe Shpëtimi do ta sjellin një këngë shkodrane prej nga vjen edhe kuliqi ynë, Moj Fëllënz. Faleminderit shumë. Gjithnjë gjatë takimeve tona të përmuajshme që i kemi të penës e dritës, atëherë kemi edhe një hapësirë për diskutime, apo gjithë ju audienca mund të bashkëndani apo edhe të bëni pyetje për forsit ligjëruesit e sotëm. Nëse ka ndonjë pyetje, nëse ka ndonjë gjë që doni me bashkënda në lidhje me temën, atëherë urdhani.
me që jemi në transmitim të drejt për drejt dhe që të dëgjohet, atëherë ftoj të ti merrni mikrofonat. Don Vladimir, faleminderit për këtë ngjarje kaq të bukur dhe të dobishme, por edhe shumë jashtëzakonisht interesante për tematikën e cila u shpalos. I falenderoj nga zemra edhe im zot Arcipeshvin, Arjan Doden dhe zonjën Indlamara për këtë ngjarje dhe për këtë botim që na kanë sjell. Unë kam një pyetje për Ndo Hukën, shkrimtarin. Dhe sa po vinim këtu, i thash, pse nuk e bën film këtë, ose nuk e bën dokumentar. Edhe si është këtë kalvar rrethi i njerëzve aty, domethënë në stubullën tënde të vitis, si e kujtojnë këtë ngjarje dhe a ke menduar me, se di që e ke përfshin në librin me tregime, pa ke menduar me shku edhe ma tej? Me bë diçka që me e pa, jo vetëm populli shqiptar, po edhe popull tjerë për rreth. Faleminderit. Faleminderit Gjergj. Unë dhe Don Fatmiri i përkasim një fshati dhe jemi rrit në mjedise ku historia e marterëve dhe shkolla e Stublës kanë qenë jo vetëm dy shtytje që të ftojnë, si dojnë kohët e vështira, por edhe për mua personalisht ndoshta burim i rëndësishëm i frymëzimit që ta zëm në kohë lufte,